Mirë mbrëma, detektivi vetë sa filloj. Mirë se ju gjeta gjithve, juve që jeni mbledh tashmë në për familjet e juja, edhe besoj jeni gati për tre kandidatët tonë. Ju e dini që detektivi ka tri storjet përgatituna për me shku deri te kandidati që vjen me mund që rek finale. Kemi pa ashtu dhe boksin që ka një poligraf i pari i tillë në Kosovë, që është matësi së vërtetës dhe është real. Pastaj, ne do të kemi edhe gjysëm finalet dhe finalen e madhe në shtator. Kështë sezoni i dytë i detektivit, se këtë do të kemi finalist, jemi ende herët për me marrë vesh. Ti njohim njëherë kandidatët tanë për sonte. Valon Ajeti, laborant, 29 vjeqar, viti. Ardian Dervisholi, student, 24 vjeqar, podujev. Samet Feka, banakjer, 27 vjeqar, shtime. Valoni, Ardiani dhe Sameti janë tre kandidatët të anë për sonte. Ata e në kafiteri. Samir do t'i shfrytëzojnë këto 5 minuta. Hajdeni me mu. Po këna ike. Qfar kënë nga, po këna me dërë? Qysh kanë thonë të të mëshmit, të të këna të këna. Në në më nëpështirë si. Po të, qysh kanë thonë të mëshmit. Në mëllë, edhe nga shpia është ma letë, ato shtriti dhe mpjytjet më nërështë të janë pak stres ka me e dhe mi. Kanë thonë të mëshmit, ku shumë ma i zotë i fitënë. Normal. E rëndësishme është më së më ngutë, për mëndimin temë. Kemi mu përgjit besoj të të tretë, dikush ma herë, dikush ma vu, po gjithës e si besoj që ka më në oreni kejtëve, nuk e shumë të mire. Kuptohet. Në rëndë si me kalu mirë, po edhe pjesëmarja nuk ka një që pëse jirë. Kuptohet, nuk është, nuk është kejtë, po. Jere në kalu në e këni për cilë, jo? Po, në këmë për cilë për epizodë e sport që ka fillu, e këmë për cilë. Perës kalu me jemë më nutash, se cële natë vetëm, po besoj për një shpej kam ditë shumica, po këtu tash shumë se qysh më nashka. E kemë pak ma letë, e këna mësu strategjinë e Luis, këna posë një vjetë ku. Po, një vjetë ku, më mësu. Që ta në ka orë shumë, që tash në kalëzu vetë. Me shfrydzu, me sot mu me kalëzu vetën është mirë, po gjithë se si do që tjetë është Luis. Luis, edhe. Nuk është për me mërë dhe thonë shumë ofër zemës dhe diqka, po me kalu mirë. Me kalu mirë, si gjithë. Edhe pjesëmarja, qështash nuk kanë. Edhe me kënu kongën mirë, si gjithë. Me kënu kongën mirë, si gjithë. Ka ndryshu kongën, si gjithë me mujtë qëtë kongën mirë. Ma që me të meqë me shi kongën. Edhe me kongën. Më rruj se për thënë ato kërë të më shënë butunit. Butunit. Bashë atë e bile ju më shtru, dje shumë. Shumë ka dalë. Shka mërë e më shtru, shtyve. Je, kështu, veç kështu. Letë të ju më i mire, suksese. Suksese që ta. Kalur shumë. Gjithë është. Po është puna që emisionin e kalur në diqysh për shpijes, që shtatë, one i kom ditë ka që e bide. Po ta është para kamera, për me është një farmaciu, një kështu... Po normal. Edhe detektivi si detektiv ko stres dheri të jetën një rast. Normal. Qëta unë i përcjel edhe në kanale Gjermanë shumë. Gjermanë është sot që edhe gjunje këmë njësë me mëso. Sa ne qesin qesilojë veç me gjunë Gjermanë. E mirë është. Pas kënë një rritë i kojë, pas kënë gjunë e strategi Gjermanë. Pas kënë studurë mirë të këtë farë. Una, tash me morë pjesë këmë morë korë, rëngësi, po edhe me polë, me përcjelë, është mirë. E bëdi, nuk është vishë përvoja që me rëgjës, po edhe qëshë, jo. Për herë parë. Për herë parë, nësë në është të reguëm përse. Po, ami, ami. Në ka përqy si detektiv për i fëminije, unë e këmë përcjelë shumë filma, si detektiv, këmë posë shef, këmë morë rëgjëlet, edhe
pëllet se du si profesione, kështë pëllqen hëtu së më kumë. Na si të vogël kena lu këndë Po kena lu këndë strajtë shumë. Vërte. Unë me thonë drejten për detektivë më ka pëllqy, ti ti kom po ma shumë ka pëllqy për aktor, po që, të spiju ditë ka. Tarë, stash, tarë më stojnë si djetë. Normal, të tohët. Qishto, e ko jetë. Qyta që tjetë cilë të fitanë, e jo në suksese. Të më të tjesh me po edhe në ure suksese dyve. Që thashtu edhe unë e gjipë të vetë. Dhe tash jemi bashk me kandidatët në studio. Me mua jënë, Valoni, mirë se na erdhe Valon. Mirë se u gjeta. Ti je laborant, Valon? Laborant, po. Okej, okay, është Ardioni, mirë se na erdhe Ardian. Mirë se u gjeta, Dita. Ju jeni student. Student. Dhe Samedi, mirë se na erdhe Samet. Mirë se u gjeta. Banakjer, këngëtar, tekst shkrues, i ki disa profesione. Po, në tanat mu, ju më në mu fut ka pak, të është cëla është më sukseshme. Ku je maj mirë? Po, në tekst më shumë. Ja kom njësë punej të një studio me dy shokë me Metro Muzikë është në Ferizaj. Shkrujnë më shumë tekste kësi rap, hip hop, trit i preferojnë më shumë. Po lupin e unë i qëjtë në studio atë, i kam dy shokë të me jetonin e lirit unin i përshëndes shumë. I qëjtë i la atë, tani ata i shesin e qështu mëre. E, a mundesh me ma bo një tekst qëtu për detektive? Ja, jo, qëtu për qëtu jo, a mu mas emisionit flasë. Se këto tash i morë për detektiv, du me ndryshu profesionin komplet. Ah, okej. Okay. Për shka i morë për detektiv. Shumë mirë ki. Edhe unë ta respektoj. Regullasht. Ne kemi tri storje. Me siguri regullat e lojësve që keni kuptu. Po. Ajo duhet më u transmitu vetëm dy herë. Jo ma shumë. Kështu vëmendja juj me pa tjetër duhet me qenë në detaje. Ju pit kafe bashkë. Po. Qka keni mujtë me kuptu mirë prej njëni tjetërit? Që si vjetë është një kongë tjetër, që ato me kuptu e ritmin e asoj, se Sameti tha tjera hajro kongë më nëryshe, si vjetë është pak më nëryshe. Unë e thashe, vjetë o kongë më nëryshe vitin e kalun, e si vjetë, si kam thotë më qmitë, për këne i këtë tjetër kongë, e pide, ishë më nëryshe si vjetë. Kush? Detektivi. Regla më nëryshe, dyshysh. Si kanë thotë më qëpit kënohet tjetër konga, po kuptën? Jo, e njëta konga, veç këcehet të ndryshë. E, këtë që kanë thonë të më qëmit. Asat me që më shikon në ta, s'pjavdim vlerën. Laborant. Po. Analiza. Analiza. A është të vërtet që shqiptarëve gjithmonë ju delin dyra analt, a ju? Ju edhe gjithmonë. Tash ka fillu. Shumica ankohen veç për një dy. Tash ka fillu bëjë ndalë. E me gjondra të rridër ka i ma trend. Ma trend vitamina, që të u përkëshirë. Shkaktohet për shkak stresit, apo? Gjondra të rridër, po. Si pasoj stresit. Si pasoj stresit. Ma shumë shkaktohet, po lemi hipofizit që tojnë. Gjondra të rridër shkaktohen pak. Kryesisht stresin përgjësi shkaktohen gjitha domet e trupit. Përgjësi stresi o faktori kryesor. Qysh menaxhohet stresi? Frymorje të thellë dhe me largu me lonë të dera kur thesh edhe me vazhdu këtu me hi sikur me po që i në shpe. Se na në shpe, zakonisht thujmë që i pidim gjitha e vërtet që këtu kur vesh është një stres pak maj madhë, po me mujt e me lonë të dera me hi me vazhdu të qatëritëm si që i edhe në shpe. Vetë të mësë me menu që i ka mira për pora, tërë gjithë shka besoj që i adel. Sidomos ata që komentoj në përjetë sociale, unë kësha dosht me i pasë në studio. E, por. Një ndërtanë në ashtina kundë dhe na në ato komende, që i këna dhonë qysh spidin, po kur të vinë këtu... Qysh posa, me? Qështë është? Qëka është është? Ka da se në shqiptor të ashtë e kemë zanot, misit kryet, a ti shakonë në një kisha ditë kejtë, kështu. Po jo, burë nuk i ditë kejtë, e pide. Qysh më shpi ditë kejtë, misit kryet. Po këptën. I ka i tje, Samet? Una? I ka i tje, po? Prej cili bënd bjen? Prej komunës Shtimës. E, ti ke kongë tuja, në YouTube i ke kongë të tuja. Po. Samet Fejka. Po. Qëfar kongë janë ato? Somo më thirin shkort, Somo. Samo? Sama. Soma. Som shkort. Som. Soma, Samo, a Soma? Som, Som. Soma. Som. Soma, po. Me A, me O? Me O. Som. Po. A ki kodë shënë si Soma? A ki bën muzikë populore?
Po ko të kalzova kon fillu tash ti, po tash me desht me arrita diçka apo problem se konkurenca e madhe është këto dhe vani jon çysh është. E tash po mundohem në tonën, mja bon hizmetin edhe. Ja, tek... mundesh më na këndu pa këto? O, jo, se thash du me ndryshu profesionin, një morë për detektive dhe du me... Po, halo se ki ndryshu. Ha? Halo se ki ndryshu. A, pe qëta është janis, tash. Hinën sistema. Po, hinën sistem. Okej. Okay. Më tha që në ndjek me familje, çdo herë. Po, çdo herë shumë me familje tem. Familje em, kur t'janis detektivi, a besën që një vjetë jem të e prit. Keni pas tonë, kom janis të torë. U konë kusht i vitit kalun, keni thonë të torë. Më shka bon s'janisi, s'janisi, kur e kom po se t'ndjekin Instagram, i kështë shtim po fillën, edhe thë shqyqër. Dhe fillën. Po, fillën. Dhe që ku jesë. Kuj... Djem, më duhen i të relaksun. Pas stres, të koncentrum jarëzakoni shumë në detaje, aty mund tjetë edhe përgjigja. Edhe ju dëshiroj suksese. Faleminderit shumë. Nëse ju jeni gati, ne mund të fillojmë me transmetimin e storyve. Jemi gati. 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 Okej, regjia, shkojmë me storyën e parë. Treni. Treni u largua nga stacioni A për të vazhduar tek stacioni B. Në stacionin A, nga treni zbritën 19 pasagjer, ndërsa hipën 13. Nëse numri aktual i pasagjerëve është 63, sa pasagjer ishin gjithsej kur treni ndodhej në stacionin A? Shpejt, u kryti ti. Ka mundësi edhe njëherë. Po, pa tjetër që ka mundësi edhe njëherë. Me lonë edhe pak për më vonë. Urdra? Edhe pak për më vonë me lonë, që mësë po bonë dyherë, për njëherë shumë. E po përzina? Jo, po thamë me lonë edhe pak më vonë. A, një e lojmë. Kësërit. E lojmë. Më trego kursa, Med. A? Po, të që dhe këta kolegë, të është. Kështë bërë me të pahatë njerë nëse... Pa, tjetër që bërë me pahatë njerë. Se a i gjetë që tha të e këshyrë, që tha unë kisha menu në pak më në ryshe. A i një kandidatë. Ti me ndoj që shdush, mu më duhet vetëm një përgjizje për fundimtare. Po, edhe unë jam i koncentru në këto. Okej, okay. E transmetojmë dhe njerë storje. Treni. Treni u largua nga stacioni A për të vazhduar tek stacioni B. Në stacionin A, nga treni zbritën 19 pasagjer, ndërsa hipën 13. Nëse numri aktual i pasagjerëve është 63, sa pasagjer ishin gjithsej kur treni ndodhej në stacionin A? Vendos një kufje dje? A mundesh ato mendime me zotë ashtë me mi thonë? Qka po numëron? Ona? Po, vetëm prit, më prit pak. Apo më dëgjon balon? Ardian? Jo, Samed? Po. Mendo me zotë, a mundesh? Me fund qito? Dëgjoj qështë jetu e bo matematikën, po? Po, tashti në stacionin A, kanë zhdryp 19, a ke qështo? Jo, nuk e di qështo. Po. Vesh ti bëni logarin me zo. Po, kanë zhdryp 19. E në stacionin B kanë hyp 3. Po. Tash, si sa janë konë, për shamëll në stacionin B, sa pasajer janë konë, tash. Në më honë pasajer, këto, në stacionin B, në më thonë janë konë 50. Se po thot janë zhdryp në stacionin A 9, në stacionin B janë hyp 3. Ta shti sa janë konë, dhe më thonë janë bërë gjatë e 3. Po. Aty kur kanë zhdryp, kur kanë posë me zhdryp, sa ishin
në stacionin B, a ke, se shumë shpejt së mund të me. E, kuptu. Vendos kufje të me. Si jemi me matematikën? Mirë. Besoj që mirë dhe ridiko. Pra përsisht, a jo të një përgjigje? Jam të një përgjigje, edhe pse janë të më abit dy përgjigje, se kam dy shifra. Së mujta me ditë. Cilat shifra i ke? 57 dhe 60. Vendos kufjet. Valon? A jemi dika? Jemi dika. Storja pak shpetë o të rjekë, po... Numre aktual, 63. So ishin... Kur filloj? Minus 19, 44... 57... Besoj që e kem një përgjigje. Cila është ajo? S'po na ndëgjon as njëri. Atëherë, 63 numri aktual, 19 kanë zbrit, bje 24. Kanë hyp 13 mandej, i bjen 57 pasager. Largoni kufjet, largoni kufjet. Në vë pagë e kështu kënu, të ngu. Tani. A. Regjia, po ju mundësoj me pa dhe njerë storjen, me qënë se ka të baj me matematikë. Dhe me njerë do të numëroj. Analizoni mirë matematikën brenda storjes. Po të isha unë e vendin e juj. Unë e kisha shku, se unë dhe matematika nuk kemi shumë shoqet mira. Kështu ju të paktën koncentrohuni mirë. Matematikës më ka rrugë kërqë. Kura? Cilën lanë ta ka rrugë? Ti shysh Gjermanishtën më shumë. Gjermanishtën? Po. Kolzova në storje ma herë që i përcili që të detektivit vitë Gjermanishtë. Sa që edhe gjonë, ja ku njësë kërgjë me kuptu. Unë mendova cila lanë dërë shkollë. Po, edhe aja lanë dërë. E ki pasë Gjermanishtën, a? Po. Shkojmë të storja edhe njerë. Treni. Treni u largua nga stacioni A për të vazhduar tek stacioni B. Në stacionin A, nga treni zbritën 19 pasager, ndërsa hipën 13. Nëse numri aktuali pasagerëve është 63, sa pasager ishin gjithsej kur treni ndodhej në stacionin A? Qëka? Pas ka thonë, unë e porzit të lashin bej, menova sa pasajer janë konë në stacionin bej, aj, pas ka thonë na, që të thash përgjigje. 3, 2, 1, tash. Dita. Okej, ke një përgjigje, do të me japësh një përgjigje. Ardian, Dërvisholli, ju të dy djemë, vendos një kufjet, Valone Samet. Ish në alja pak dhe? Zonin Mjanala? Ose son zhanri. Qëfar zhanri ke qef me ndëzhu? Je, mirë, vish në alja pak. Qëta me qëllim për me të relaksu? Po, je, që shtonë është mirë. E jam e muar, Dian. Do qkojmë boks. Qkojmë boks, vendosim poligrafin. Bëjmë pak mua abet në të dy bashkë, po mos haro përgjigjen. Aman, mos haro përgjigjen. Historian. Shumë mirë si profesion. Okej. A i ke përfundu studimet apo ende jo? Jo, edhe pak. Vitë drejtë. Pse u kom pauzu pak. Pse pauzu, Vardja? Po, shkoqe, që është të më dashtë puna, jo... Për shash familje, që të në disa gjera. Mire ke familje? Po, tani po. Keni pas të loshën familje?
Po para dy vjetës, babi më kanë rrujet, pas taj prej asoj kohë pak i kom pas një pauz. Në kushlime, bje shumë keq. Qka më ndërës? Kështin të lutem. Tash je me nanën? Po, me motrën, me vlonë. Dhe me siguri duhet t'i përfundosh studimet po, në, e dhe atri babit. Po, po. Smet, më kom e bukre në orë. Qështë më kalon amanet. Babi, qka ka punu? Ka punu ku gjinjer. Në zët, rrëth afra 30 vite ku punu ku gjinjer. Ku ka punu? Rrëth 22 vite në Grand Hotel ka punu. Në 29 vjetë. Si ku gjinjer u puni hotelit Grand. Dheri sa u privatizu. Këtu në po, Prishtinë? Po. Në imen nga Padujeva, i ka punu në Prishtinë, me më konë shumë i bagër kër i ka fillu punën. Dhe me thonë edhe, kër ka fillu në Grandën edhe faktës këmë qenë heqë, por e di që ka punu niste një vite pa ndërprej në Grand Hotel. E pëse u deshtë me ndërprej studimet Ardiane? Po, puna, unë punoj shave normal, me babin, me vlonë punoj shumë, edhe kështu, në vetë këm pauzu, pasaj këm bashdu për sëri. A më dhe ke shumë shtirë edhe qatër e shkoqet e pora, problemet e pora, të bovit janë njëse një shfoq me zemër, ta është kemë ujdes ma shumë për të, vese më shkëj shumë shpejt një vetë që pauzu. Po tani është gjithë shka mirë, gjithë shka është në regull jam. Ta është ti kujdesesh, ti në atë koje kujdes për babin? Po. Edhe unë edhe vlau të dytë, se vlau është me malësën. Pas një viti, qëfar të lashe kishtë babi me zemër? Po, vetëm se filloj t'ju luhe dhe t'a luhe dhe dhe më thonë patë probleme me valvullat zemës. Mjekë që shëpërnë në përfundim nga ludhja te për që ka posa, dhe në gjitha ty në punës që ka bo të madhe. Zemëra ka njësë t'u i dëpsuat, t'u i luhe, se kështu dhe në moment fundit të konë shumë mirë, vetëm që i zemë në dërëm dhe prejve. Tani sështë. Tani të deshtë me punu, fillove me punu, qëka ke punu? Unë e kom punu, unë në fakt kom punu qysh prej më shes në 19 qohën e unis me punu. Kom punu njerë si kamaria, pas taj si delivery, pizza, kom punu. Tash, për momentin punoj edhe jem me punuj me dekore të arsma, jem me tezën tem, kem shumë punë, më ka morë si një designer, se kam pak një uri, kam qef edhe në arkitekturë, më mirë ka pak. Më kam, jem me të punu im sezonë, kështë, kem bajak i punë. E pas taj? Tash, jem edhe në, nëjse, tani për momentin jem të morë me studime, dhe më bon aktivist qysh për mëshës 16 vjeçore në një parti politike, vazhdoj të jem aktiv atë. Kështu. Çdore një herë nalt? Jo, kështu drejt. A dukesh të jesh në stres apo mua? Po, normal që jem në stres e ditë. Pse je në stres? Po. E pora me komparatë e është stres i madh. E dyta që kjo do mirë. Pse, je shumë gazetore e mirë edhe... Unë përdu me të pyti qka, cila kishë me qenë puna që ti ishe ndi shumë rahat? Shumë rahat. Po, minimum që kështë edhe është më punë? Komplet venit, Kosovës, kisha posë shef me lo. Nuk paguhet ajo, punë për vete, po them. Sëri. Në është ta si detektiv. Si detektiv me punu? Po. Uroj me bo detektivi jonë. Amen. I kom disa pytje bazike për ty. Edhe matësi nëse vërtetës e kënë trup. Okej. Okay. Duhet kesh kujdes. Përgjigjet duhet jem pa tjetër të vërteta nëse jo duhet nga flasë poligrafi. Në regull. A ke vjedh ndonjerë ndonjë gjë ma me vlerë separat? E ju, asë njerë kur. E vërtetë. A je pushu ndo njerë nga puna? Po. E vërtet. Pse?
kemi mujt më marrë vesh. Shko ku i rrobës i pushimit. A keni qenë ndo njërë në polici? Po, për gjuba trafikët. Vetëm? Vetëm. E vërtit. Nëse nuk do të dënoheshe, cili do të ishte krimi më i madh që do të bëja? Nuk besoj që do të bëja asë një krim kur asë njerë. Me vedije ju kur. Qëfar ditë është sot? E mortë. E mortë është sot? Si e ke emri? Ardian. Sa vjet i ke? 24. Okej, okay, këto të jenë sakta. Kush t'i din sekretet? Nuk kam ndaj sekret që mojim shef, po edhe nëse një e kësha posë atëherë, momi definitivisht. Kujt ja din sekretet? Se di. Nuk besoj që di naj kujt sekret. Që i flet me ty. Atë kanë trathu ndo njerë. Po. E vërtit. A i ke trathu ndo njerë? Jo. E vërtit. Qka të bënë nervoz? Pa drejtësia. Ma jep dora? Tash, unë po pres një përgjigje. Kishim një historie, të largoj edhe këtë, Ardian. Kishim një historie. Po, fillemën e se i posh pak shpejt, në dash një përgjigje pak ma të nalë, po në historia të rritë një mëj pak edhe. Në ashtë ta jenë prapë gabim, për me ndoj. Të 6-3-5 të shotë që i më ledhë, po në menej që jenë kanë betër vetëm 6 pasaje. Edhe pse në fillim edhe thash, kesh mes... Sa pasagjer kanë betë? Përgjigje u të e fundit. 6. Qëndro këtë të shoste që ka po mendojnë kundër kanë betë të tu. Okej. Okay. Valon, Samed, po? Do të numëroj. Pra, bëhu një gati, më duhet edhe një përgjigje nga ju. 3, 2, 1, tash. Vendos të kufjet, Samed? Sot punon, që e jo, po punon, veç ishte ma i shpejt i ali. Po ma hitna. Përgjigje jote? Atëherë, besoj se diferenca është kanë qenë 69 pasagjerë. Diferenca është, kanë zbrit 90, kanë hyp 13, diferenca është minus 6. 63 janë, plus 6 që janë hiqë tash, i bje 69 pasagjerë. Kanë qenë pikën A. Ka shumë zo kufje edhe njëherë sa? 69 pasagjer kanë qenë pikën A. Përgjigja saktë është kjo. Yes, më lavë me thonë. Se kështu butonin. Me dhe. Ma hita. Përgjigja. Tek stacioni B, 19 pasagjer zbritën nga treni, ndërsa hipën 13 të tjerë, që do të thotë, totali 6 pasagjer më pak se tek stacioni A. Nëse mbledhim numrat aktual të pasagjerave me 6, dhe më thënë, 63 plus 6 është e barabart me 69. Përfundimi është numri 69. 69 pasagjer kishin qenë në tren, kur ai u largua nga stacioni A. Bravo, Valon. Qëka u bu, Samet? Jo, këtë në ryshe me nëvo. Qëka ke me ndu?
Po me thonë përgjigjen. Cka? Mendova që so janë kone në stacionin A, mendova që 50. Ti ke mendu 50? Po, se janë kone gjatë anon, kanë zhdryp dhe 19, kanë metë 50. Tane aty në stacionin B që kanë hypë 13, dhe më thonë gjatë e 3, kur ka përfunduaj, kur ka përfunduaj. Ka të ma spjegon? Se so, unë e di që o përgjigja po, gjatë të nonë, nësë të kuptet po, të gjatë të nonë. Po, a më thonë që menu, e bëti. Do të ketë një detektiv tjetër për ty. Unë e bona lëgaritje në ryshe. Gjosh, tha. Kur shë qëlloj? Me që dojnë. Valoni. Po, mendova që aja të. Jo, gjosht, ka thënë. Cila ishte logika e numrit gjosht? Unë vetëm i hje ka 563 minus gjosht, a u doshtë vetëm i shtu. 63 minus shtu gjosht. Po, mirë, do t'jemi bashkë gjatë kohës saj, jemi në detektiv, ti përcjellë detektivi nga ekrani. Loja vazhdon mes juve të dyve. Okej, okay. Valon edhe Samet. Po. Loja tash vazhdon me ju të dy. Ne kemi një storje tjetër, nëse do t'jeni baraz një me një, atëherë i bie ta kemi edhe storjen e tretë. Po, nëse kemi një përgjigje të sakt nga Valoni, po, është e vërtetë. A jeni gati? Po. Okej, okay, shkojmë me storjen e dytë. Si ishte e mundur kjo? Drita dhe Eri ishin një çift mjaft i lumtur. 5 vite martesë dhe dashuria e tyre vetëm sa shkonte duke u rritur. Një ditë, në shtëpinë e tyre erdhi një mysafir i panjohur. Eri ra në dashuri me të në shikim të parë. Të hënën, a i vrau pa pikë mëshire gruan e ti e më pas e varrosi. Por, e gjitha ju kthye ati bumerang, kur ditën tjetër policia u paraqet tek shtëpia e ti. Ata nuk ishin vetëm, me ta ishte edhe gruaja e Erit, Drita, që supozoi të ishte e vdekur. Eri e kuptoi që në vend të gruas e kishte vrar mysafirin. Si ishte e mundur kjo? Çfarë reagime bën Samet? Reagime... Gjithatë ka një përgjigje. Ha? Gjithatë ka një përgjigje. Po, po. Edhe kje po. Tashti, qysh jam të menu që ashtu, edhe qysh menuam përgjigjet por, nuk i tia dhe del këso herë a ju. A nuk e di? Shka me bo që që këj, së po përnarën që këj jam, e ti shka. Provo e njerë? Ha? Provo? Pa thash që po ma hitë na, bede. Qa po bën? Po ma hitë na, po thomë. A, po ma hitësh? Pjellan fojnë kësoj, kishe së po përnarën. A ta transmitojmë edhe njerë, Valo? Bona. A, i kishë bona. E transmitojmë edhe njerë. Vëqë pak, dhe më thonë, kejtë që ka silët, silët në foto edhe në test, apo? Së kur që shke thonë gjithë herë. Samed. Po. Gjitha informacionet për me qutë një përgjigje është ajo qka është duke u thënë në këtë rast. Edhe në foto, dhe më thonë. Përgjigja është me desit edhe fotës, apo? Qëtu është përgjigja? Po. Në mes nesh? Të foto kështu minu. Qëta? Falon? A ke nevoj me pa dhe një historie? Po, në dhe një. E ndjekim dhe një, a mundemi me pa? Po, edhe një herë, për siguri. E, shuaj në dhe një herë, për siguri. Si ishte e mundur kjo? Drita dhe Eri ishin një çift mjaft i lumtur. 5 vite martesë dhe dashuria e tyre vetëm sa shkonte duke u rritur. Një ditë, në shtëpinë e tyre erdhi një mysafir i panjohur. Eri ra në dashuri me të në shikim të parë. Të hënën, a i vrau pa pikë mëshire gruan e ti e më pas e varrosi. Por, e gjitha ju kthye ati bumerang, kur ditën tjetër policia u paraqet tek shtëpia e ti. Ata nuk ishin vetëm, me ta ishte edhe gruaja e Erit, Drita, që supozoi të ishte e vdekur. Eri e kuptoi që në vend të gruas e kishte vrar mysafirin. Si ishte e mundur kjo? Ardiana, ke një përgjigje? Ke një përgjigje? Se di. Vendos një kufjet pak?
Po mendoj që gruaja ja ka masku dikën për më duk si gruaja dhe ja ka... E ka qua të... Ka ardhë binakja vetë. Po, bashkë. Edhe vetëm thashtë që ka masku për më duk si aja të ka me legjikshme se binakja. Pa. Edhe, a jemi dika ka përgjigja, Balon? Besoj se po. Samet? Te foto po bazohu në... Qka po bazohu është foto? Vendos kufjet njërë, Balon? Pasaj du të pëzdo për ty. Nga, tash këtë po thotë që... Veç pak. Sa korekti kemi kandidat. Po? Nëse ose. Këtë po thotë që... 5 vite martesa dhe ketë mirë, një ditë, atë se tashtë i shkortë, sëmpe mojë. Këto kjo përshihet që në kësham është, si terë kjo. Po? Kjo, aja ku ishi kja, kushke, po duke të sukur terë, diqysh. E, ka mundësi që qatë ditë që u konë të, që i kam ju, të u konë natë, nuk i ka ditë, kam ju në që i gruja vetë, që kjo ose ka mundësi ju... Po do këtë qështo, se tash më grimua e më bënë së kukurja ti, në fatë nuk për figuron kërkon, për kuptan. E, më mërmenja, që qështo, nuk e ka... Ndo është ta ma mirë mi u këthi kongës ti, Samet. Pse si jam kërkon? Në fakt, edhe aktrimin e këmë dhe ishtë pej vëzhlijës, po të pëdi shteti i sëj mirë është. Qka ke dështë? Aktrimin. Qka ke dështë? Aktrimin. Aktrimin dhe aktrimin. Ta, aktrimin më të porin. Po, qëto që kesh të u koncentru... Vendos i kufjet. Paso është e sakt. Nuk e di, jo nuk e di, duhet të ashojnë pastaj. Valon, ku i kemi idet? Edhja ma e për afert, për momentin është... Që? Mund të ka qenë motra binjoke, e gruas që e kanë ngatërru. Edhe kër e ka kuptu, besoj që e ka dhe ka... Ose... Duhet ka qenë gruja ma hershme. Po besoj... Po besoj që duhet ka qenë gruja ma hershme. Besoj, po supozohet që po besoj që ka qeni martuar ma heret, kur ka ardhë, ma ndej... Cilës përgjigje ti beson mas shumë ti, atë përgjigje jepe. Mos hamen co. Samet. 3. 2. Sa i djoli më tha mishni këto, dëgjuset... Si me marrë pjesë maraton, po dukesh. Ona, ju i shohë. Gati për vrapë. 3, 2, 1, tash. Opa, që ka bon popunan tash? Kush e në rejqi? Loj tash miro. Zara shumë herë, se pëtet. Mësua dhe ora. Po, po nuk po ditë është i... Se dhe sa mujta më mojtë menë edhe shpejta, kështë dhe më hamë 5 vite martes. Kja u dëke sukur dyqyr si terë kje gruja. Se përgjitja që më mërëna tesit edhe mërëna kur ke kje njën... Mos ke një natë në duket, se së mujta më mojtë menë. Ku ke një natë? Një natë të rao në dashurime të këshikën a kushke aja, si di. Kja u dëke dyqyr si terë, dyqyr si së po dyqyr. Si e shumët. A? Që kje tjetra, po, që ka shku këshikja, kushke po, u dheke dy qështë si terë, e vede. Ose ka mundësi u masku aja dy qështë si gruje vetë, pës mund më këmuna petë. Taunën e vëra u gruën e vetë, më ha. Ose mund edhe tjetra më këmë u bënë Mu më duhet, Samet, vetëm një përgjigje. Po, tash, veç pak, ose ka mundësi qëre... Përgjigja jote është,
se së kuptova. Nalveç pak, e kam edhe një qitër minim, ka... Jo, jo, po, kur veç... e thu me zo, duesh me thonë vetëm një. Po, që veç pak, veç edhe një minim tjetër kam, a ban. E une me zgjedh një prej mendimeve tuja, qysh? Jo, jo, veç ta propozaj. Ta shti, kë ka ronë të shurim me këshikën e vetë, po. Edhe? Edhe, mund me ndodhë dhe kë e kam mytë ato, o... Kanë këshikën? Këshikën kështë pe... Pa, si film duke të bukur, po? Kështë pe mytë i grujën temë, shko këtë mësë me marrë vesh gruja, e gruja u konë, në shtë su konë aty, u konë të në pëqinë, në dikonë. Edhe aja mund me ndodhë, po edhe qysh... U dëkje si tërë, ka mundësi ka bon dishka, ose... Qysh që kje, nëse kjo mujtë, po s'kam drejtë mu, kje më dëkë si tërë të qysh si kje gruja. Një përgjigja ama, të fundit përgjigja. Jo, jo, njërën nga këto të cilën me marru në parasysh, se s'po të kuptoj. Ta është te si qysh kje se së mujtë, ama mujtë me. Janë në lidhe që 5 jetë këta jenë partu. Kur një ditë, tha aty që të ronë të shurim me këshikin e vetë. E aty kur shkoja e me cakot... I ri e kuptoj që në vend të gruas e kishte vrarë mysafirin. Si ishte e mundur kjo? Ma je përgjigjen. Po, aty ke si not që ju dëkaja. Mund me ndo që edhe kjo e ka zabot diqysh kjo këshikja, kishe e ngruja jute. Nisen edhe e kam ju të rësisht, aja ngruja ti su konë aty, qështë ashtë ma herë të konë të prend. Edhe nëse do të ashtypje butonin, Valon, cilën përgjigje do m'jepje? Besoj se ka qenë motra binjok e gruas. Kishtë me qenë që e kanë gatru me gruan e ti, dhe kur e ka shfoq gruja, besoj që e ka kuptu që e ka vro binjok e ne jo gruan e ti. Po, Valon. Nëse do të ashtypje butonin, ti tash do t'ishe me mund që rekë finale të shku. Ju do t'keni dhe një mundësi tjetër. Edhe një storje, por ta kuptojmë njëherë bashkë se cila është përgjigje e sakt. E aja ty? Ka shku në shpe. Po, ja pëshë pak. Po dhe, në shpi ka shku. Kisha pas shefeon me hinë që aty pak. Apo dhe në më shku që aty pak? Pile dhe epizutën e por, thash, ka po të i ka i dita mi e bu, mi bu operacijat njëherë të në kryvë, mi afshu meni, apo me ditë, kërë këm po... Kisha dasht mi po, edhe qka ti po mendojmë? Po, po, s'ka problem. Okej. Kjo është përgjigja e sakt. Përgjigja. Mysafirja ishte motra binjake e dritës, e cila jeton të jashtë vendit. Erin nuk e kishte takuar atë kur më parë. Pse është masku si gruja? Pse është masku kur mund të ishte motra binjake? Ardian, këtheu të vendu të qa për loj, se më duhet boksi për... Samedin. Edhe ato i kishe pak në zeta, po? Pak. Pak. Ejo. Po thua. A dishte? A guzaja ju? Nuk e di a guzën? Hajte, po shkujnë. Po ti bëjt disa pytjet leta. Ti me qenë vend të amin? Po të... Jo, Samet. Ma ullë, si ka shumë që... Mosë të tutë. Kur të fillon kismet radari, unë do t'il shojkon të tuja. Ndërë të shumë. Ska që. Ti vetëm bëjkën, ma e pëdora. Që një vjetë jenë të prit detektivin, po... Këto... Këto nëryshe kejtë. Më krasu me shpe... Po, normal. Këtu është ka ma shumë stres, nuk është ka ma sa jenë shpe... Sa 5-6 kamera, sa janë? Nja 14, ja. 14, e pëshe 14 kamera. Ka marrë të pjesë të aktrimi që folim edhe të që ko shpija si statist, po ma si aktor kështu jo, kër isha me i ri, edhe ma së këmë vazhdu si statist, më duke 2-3 sekunda e vajat. A ki stres, Samet? Stres, normal, që...
tash këto po se ku të shë këtë Kosovër nështë edhe një pjesë e diasporës normal. Që po. Kon? Ku të shë këtë Kosovër po thamë. Mua? Ju mua normal edhe mu. Qëta është të shtu nga po kërkush? Së të gjëru po? Të gjëru po, po s'po nga shas kush? Po të lëzër. Ka me dalë? Po. A jenë stres përshkak njerëzve që të shohin? Jo, be, po diqysh... Jo, për ata, po një farë kësi lujnë, nuk kumë karar asë njës njëme ma pjesë. A ke ka bundo një njëtë? Kumë ka bubo e shumë, ato. Jo shumë herë, po qëtë të herë që kumë ka bubo kështu. Qka ke gabu në masë shumëtë? Paj, tash me kalzu privatësinë. Pa thua... Këm gabu që... Me kalzu tash... Që kërim konë qëko fillore, nuk e këmë unë qëkryt edhe veç me mësu. Po ju marrë me... Ja me shëshni, ja me aton, ja me këton, ja kështu, ja me lojnë, apali dhe ja kështu. Nuk e këmë unë qëkryt veç shpe me nejta veç me mësu. Konkretisht, çka ke bëu? Cili është gabimi më i madh në jetë që ke bëu? Që je pishmanë sot, sigurisht. Që kum gabu? Diçka që kum hup? Ke gabu? Faj, jo. Nuk kam, ne ka bëm. Nështë ta kum gabu në e prendë, kur si kum ku, kur e kam pos me drejtë. Ka njerë nuk i kum ku, kur ma vënë e kum kuptu që je kam pos me drejtë. Samed, a ke përdorë ndo njerë narkotik? Narkotikin edhe dohoni, apo? Jo. Jo. Jo, narkotik nuk kom përdorë kur. Dohonin shkullt mesme, ka pak me shëshni fillim, po jam alergjik pej dohonit. Nuk ma bon. Qatere që shepin kejt ka pak, po s'ma bon dohonit. Nuk e di pse, shka kot baj me tem, nuk ma bon. A ke po ndo njerë narkotik live? Paj, ta shumë karara ostin në herë, në ka përcim me po në i kanë, po... Së përdi gjithë kur, po... Kështu... A ki qenë do njerë në polici? Këm qenë për denime të kerit, bile... Para dy vjetë e këm pagu, ta shi kam bo me post. Po? Po. Në post me pagu. E pëse po më këshyrë qështu? Së kanë më këshyrë monitorin, a? Ngoj me vëmendje, që ka po thukë. E këtë rathun do njerë dikon që të beson shumë? Ne kanë që ja, kur. Ty atë kanë të rathu? Paj, nëherë po. Jo qatë që por nëherë që ju kumë gjithë porë dhe se në lejmëru kur, për shumë. Atë kanë përjashtu do njerë nga puna? Mua? Po, vitin e kalu njerë, edhe më kanë morë apet. Edhe... Apet të më kanë morë, po më kanë përjashtu. Pra? Se që ke pandemija, e kanë mëshirë për kejti. Që ka punë nësër? Unë e përnej, që shtë këllëzohet, punej në për kluba, në autës, në për diskoteka, muzika, kështu, shankest punej. Po, jo, njësë ka pak më morë edhe më muzikë. Cile është ëndra jote? E jem, ja. Ëndra jem me këllëzohet drejten. Apo, ëndra jem është... E që pak? Më bo i... Me arriti shka më bo i fort. Pse po me ndon ka gjatë? I fort, më bo di shka që... Pse po të vynë me me ndu ka gjatë për një përgjigje? Për ta shondra kam shumë. Cila të janë? Të ondra jem është më bo i fort. Qësh i fort? Di shka, ose në karate, ose në boks, ose di shka. Që me arriti pak të në di shka. A arrinë vetëm në karate edhe në boks? Nështë arrinë edhe kështu më bo i fort, më rrinë rrugë. Qëka ndodhë me aktrimin? Qysh? Pse ju me aktrim? Andra, e më në thash, u konë aktrimit, qysh për vëzhligis? Hajde dhe të Andra. Bokser. Jo, jo, i fort. Për gjithë si jo, bokser, o asë jo këse. A, oke. Oke. Aktrimin e këm posë, po këto veni qysh është, nuk veç me këshu jashtit, i të ta do të ku e mo dhe qysh bëmët me të bëmët. Vjen shumë mirë, qafë gjithmonë mirë me shëndet. Faleminderit. Ktheu në studio. Mashkujt zakonisht i mbajnë dyert femrave. Po. Unë dukem si burrë ndoshta, s'ka lidhje.
O, të thash ata qili, ti thave jo qili. Êshtë dorës me mshil. Au. Po bëja i gore, sa. Po mësusi në thekja ki derë në shpe, kërë e lonë shumë qili. Okej, gora vazhdojnë me syve të dyve prapë, sa me dhe valon. Një përgjigje të sakte kemi prej valonit. Se, kë, ardioni ju? Shka? O kry. A po kishe me guna? A? Po kishe me? Si shko mirë më dollë. Kena hi, si shto edhe... A po dërzu është po? A? Se po rrjen? Tha si shko mirë më konë, se mi si në hi të ratë... Me që te i... Shumë mirë tha, a dërnë me u dërzu? Po hi unë dhe në teje. Mirë, vazhdojmë? A vazhdojmë historien? Vazhdojmë që sëse. Vetëm nëse jusë do të kishit përgjigjet sakt, Ardioni do të kthehej në lojë. Po në këtë rast, Valoni kishtë të përgjigjet në sakt. Por nuk e shtivi. Pra ndaj thirët që në momentin kër je përgjigjet në pas sakt atje, je një hap drejt eliminimit. Po. Qartë? Qartë. Oke. A shkojmë të storja? Po. Regull, ndjekim storjen e tretë personte. Afera. Valmira gjithmon dyshante se burri i saj, po e trathonte. Një dit prej ditësh, ajo vendosi që ta përcjela të. Ajo shkoj pas burrit e saj, i cili vetë se kishte hyrë me një restoran. E pa burrin e saj ullur në një tavolin bashk me një femër tjetër, po që s'mund t'ja shihte fytyrën. Pas pak, burri u largua nga restorani dhe Valmira u fshet që aj mos t'a shihte. Me të hyrë për sëri brenda në restoran, Valmira gjeti tri femrat të ngjashme me atë që qe ullur me burin e saj. Bazuar në këtë fotografi, a mund të adini se me cilën nga këto femra u takua burri i Valmirës? Vendos një kufje të same dhe dhe valon. A po më të gjonë samet? Ardian, pëse po qeshë? E gjithë? Po, jo, më mendoj të litë sa flokve që patë më duke të vrejta diçka se kënë. Largoj kufjet, largoj kufjet. Keni një përgjigja, po? Nëse kishë mujtë mi po dhe femra të obetësi... Do t'i shojmë edhe njerë, do t'a shojmë edhe njerë storjen. Samet, largo kufjet, po? Përgjigje? Përgjigja, okej. Tasha, deshte me thonë përgjigje. Jo, do t'a shojmë edhe njerë storjen. Po. Pastaj do t'kthehemi të përgjigje të ju. Para përgjigje. Jo, bash përgjigje, jo. Alo, erë to. Une e caktoj kur do t'a epni përgjigje. Po dhe që t'as. Dhe nuk ka para përgjigje në detektiv. Po thashe kam një para përgjigje. Pro, qka kjeti për vete, ato mbaje për vete. Kri. Bën e bashkë me përgjigje. Edhe njerë. Afera. Valmira gjithmon dyshante se burri i saj, po e trathonte. Një dit prej ditësh, ajo vendosi që ta përcjela të. Ajo shkoj pas burrit e saj, i cili vetë se kishte hyrë me një restoran. E pa burrin e saj ullur në një tavolin bashk me një femër tjetër, po që s'mund t'ja shihte fytyrën. Pas pak, burri u largua nga restorani dhe Valmira u fshet që aj mos t'a shihte. Me të hyrë për sëri brenda në restoran, Valmira gjeti tri femrat të ngjashme me atë që qe ullur me burrin e saj. Bazuar në këtë fotografi, a mund t'a dini se me cilën nga këto femra u takua burri i Valmirës? Qka u bo? Shpetu kry po Marroki pak. Okej. Ta kësha pove që një herë kësha ditë. Tre. Dë. Një. Tash. E ditë. Sponaj. Jo, a? Jo. Cila është përgjigja, Valon? A mi vënu kufjet? Ja. Besoj përgjigja duhet jetë në nëci, për arsye se nga mbropa nëse ka qenë, Kurdeli ka qenë i vendurë se nanën e majtë, ceja e pa gjithashtu Kurdeli nanën e majtë. Nga mbropa shi dhe më thonë që është në nëci. Shaj duhet jetë Kurdeli.
Njete po ta dhon. Cena? Po nga, se këto për mas nuk ju po ke ftyra, kjo ceja ke me kurdel nalt. E këto ju po ke tia... Këto dyja kem pa kurdela. Po. Trijat kem me kurdela. Trijat kem. Ose... Ma mërë me njenë në cej. Se këto e pat birën nga të që kun të e pi mërë. Nga birën. Përgjigja e saktë është kjo. Përgjigja. Duke parë pozitën e kurdelit në flokët e saj, si dhe vathët e kaltër, vajza nën B është ajo që u takua me burrin e Valmirës. E sigurt kjo është për më bënë. Vetëm së më the, se unë e thash e kohët pozitën drejtë dhe drejtë e patë. A për vëfës nuk thash. Më do të si nga në e matë drejtë arsye, vetë. E dishe si diferenca atë kurdeli, po? Këmë thonë, si vjetë që tërkongë i shkupën. Herë në kalunë, e u konë ma në është, tash që tërkongë, po këne i ke. Qfar kongë, po këne u e dashë? Qëtër, që shkanë thonë atë të mërshmi të këpërkongë, që shkanë Samet. Qitash? Jo. Tash... Tash pengajtesin e detektivit. Po s'piden? Po s'piden, tash e sejnë zonë që pak shkurt. Valon, pse ceja? Kurdeli... Ishte drejt, kurdeli. Mu më dokë si ma nga ona e majt. Vetëm pra atë detajdishës, detoja është kurdeli, pra atë arse lypa vetëm i po vozjet, po... Vetëm se më duk pak më nga ona e majtë. Regjia, kemi një storje tjetër gati. Okej. Okej. Hajdu ti në ikje. Kështu quhet storja. A ta ndjekim? A ta ndjekim? Po. Shkoj me storjen tjetër. Hajdu ti në ikje. Një hajdut ishte bërë gati që të ikte nga burgu. A i kishte hapur një grupë prej se cilës planifikon të ikte. A i paketoj disa hot dog për rrugëtimin dhe iku. Gjatë rrugës, a i pa 3 dyer. Në derën e parë, ishte një inspektor shumë i rept. A i do të arrahte hajdutin dhe do të akthente prap në burg. Në derën e dytë, ishte një fantazm e burgut, i cili do t'ja thithte gjithë gjakun hajdutit. Në derën e tretë, ishte një qen shumë i agërsuar dhe i uritur. Nëse hajdutit do t'a zgjedhte derën e tretë, qeni do të hante për dark hajdutin, cilën prej dyrve duhet të zgjedhë dhe hajduti. Valën ti e gati për një përgjigje, apo? Po. Edhe po. Po? S'keni nevojë edhe njëherë me po? Jo, edhe njëherë nëse kishë bo me po, për siguri. Okej. Pa tjetër, dy mundësi i keni, dy herë e keni mundësin me po. E kthejmë edhe njerë. Hajduti në ikje. Një hajdut ishte bërë gati që të ikte nga burgu. A i kishte hapur një grupë prej se cilës planifikon të ikte. A i paketoj disa hot dog për rrugëtimin dhe iku. Gjatë rrugës, a i pa 3 dyer. Në derën e parë, ishte një inspektor shumë i rept. A i do të arrahte hajdutin dhe do të akthente prap në burg. Në derën e dytë ishte një fantazm e burgut, i cili do t'ja thithte gjithë gjakun hajdutit. Në derën e tretë ishte një qen shumë i agërsuar dhe i uritur. Nëse hajdutit do t'a zgjedhte derën e tretë, qeni do t'a hante për dark hajdutin, cilën prej dyrve duhet t'a zgjedhte hajduti. 3 2 Një, tash. Vendos kufjet valon. Po? A moj me vërtua? Ku me shku? Po, për gjigjën, në tho. Unë me ndoj që Tajduti ka dëpërtu në derën e tretë, Përsyj se për thot qeni do të hanë të përdorë, kurse kjo i kishke hot dogt, i kishke me veti që i kishë mor me i. Kjo e qëtë qeni të hot dogat, se me hongër këta, për shumë.
Cila do të ishte përgjigja jote? Përgjigja dera e tretë. Pse? Te qeni, për arsye se nëse ka qeni uri do t'i shfrinxon të hot dogët për me largu mendjen e qenit edhe mandej me... Përgjigja saktë është kjo. Përgjigja derën 3. Sepse Hajduti kishte me vete disa hot dog që i kishte paketuar kur ishte nisur. Ai mund t'i përdorte ato për ta shpërqendruar qenin e gërsuar dhe më pas të ikte. E tash jemi baras. Pse? Përgjigja jote ishte sakt. E jami. Po. Dikush e kesh para se me thonë trejten, kesh të menu se... Miro, mirë shumë. Miro e trejta. Po. Që ta e thash trejten, se onë e sigurt. Po. Kesh të thonë njëherë dytën se nuk besejmë fantozma, qaq. Heq se. Po thash e trejta e... Okay. E porsion është e sigurt. Qysh? E trejta e porsion e sigurt për atë arsye e thash. Kupto. Jemi një një me përgjigje. Duhet edhe një historie tjetër. Normal. Që kësa herë... Se? Historia trejta, po. Jo, kjo është shtata e teta. E katër ta shkoj, kjo është e pesta. Vajza vret babajnë, kështu quhet storia. Më konë me përsërit veç e gjysë herë, mas dy herë. Gjysë herë? Po, bile edhe gjysë e tri herë, se s'pe përsëriti. Po më konë bile. Shamë. Shkoj me storien. Vajza vret babajnë. Valoni ishte shumë i shqetësuar. Ai ishte duke punuar në laptopin e ti dhe popinte qaj. A e thiri vajzën e ti Dorentinën dhe i ja kërkoj një tjetër filxhan me qaj. Pas pak, papritma su ndalë Ryma. Kur erdhi Ryma, Valoni u gjeti vdekur. Detektivi arriti në vendin e ngjarjes për të hetuar vrasjen. Valoni kishte tri vajza, Dorentina, Valentina dhe Florentina. Emrat e të trija vajzave të ti mbaronin me na. Valoni kishte lënë gjurën të vrasjes së ti. Kishte shkruar na. Me gjak të këfilxani ti i qajt. Njëra nga vajzat e kishte vrarë atë. A mund të adini se cila nga vajzat e ka vrarë Valonin? Dorentina, Valentina, apo Florentina? Valon, a ke nevoj edhe njerë me pasurin? Edhe njerë nësë kishë pasurin. Okej. Vajza vret babajnë. Valoni ishte shumë i shqetësuar. A ishte duke punuar në laptopin e ti dhe popin të qaj. A e thiri vajzën e ti Dorentinën dhe i ja kërkoj një tjetër filxhan me qaj. Pas pak, papritma su ndalë Ryma. Kur erdhi Ryma, Valoni u gjeti vdekur. Detektivi arriti në vendin e ngjarjes për të hetuar vrasjen. Valoni kishte tri vajza, Dorentina, Valentina dhe Florentina. Emrat e të trija vajzave të ti mbaronin me na. Valoni kishte lënë gjurën të vrasjes së ti. Kishte shkruar na, me gjak të këfilxani ti i qajt. Njëra nga vajzat e kishte vrarë atë. A mund të adini se cila nga vajzat e ka vrarë Valonin? Dorentina, Valentina, apo Florentina? A e ke një përgjigje? A kesh bo veç para përgjigje njëherë me thonë? Jo. Përgjigje të me thonë, pa tjetër. Jo me thonë, a e ke? Pa, po, e kam një përgjigje. Okej, valon? Pak të nësë mujtë. S'kemi drejt me posturin, prap, jo. Ose me diskutu pak dhe që kanë? Sot doni. A dalun e t'ju lojuve me diskutu? Jo, me... Jo, jo, ty e me diskutu. Unë s'kom drejt asë me fol. S'ki dhe. Storin s'kem drejt me po, prap, jo. Ato është një detaj që u bindë për një person. Po. Ashtë një detaj.
u bazova paka shumë qatë detajt. E kthejmë edhe njerë storjen, me qënë sejmi në fund të emisionit. Vajza vret babajnë. Valoni ishte shumë i shqetësuar. A ishte duke punuar në laptopin e ti dhe popin të qaj. A e thiri vajzën e ti Dorentinën dhe i a kërkoj një tjetër filxhan me qaj. Pas pak, papritmas u ndalë Ryma. Kur erdhi Ryma, Valoni u gjeti vdekur. Detektivi arriti në vendin e ngjarjes për të hetuar vrasjen. Valoni kishte tri vajza, Dorentina, Valentina dhe Florentina. Emrat të trija vajzave të ti mbaronin me na. Valoni kishte lënë gjurëm të vrasjes së ti. Kishte shkruar na, me gjak të kfilxani ti i qajt. Njëra nga vajzat e kishte vrar atë. A mund t'a dini se cila nga vajzat e ka vrar Valonin? Dorentina, Valentina, apo Florentina? Vendos një kufjet, Samet edhe Valon. A keni përgjigje, Ardian? Po. Cila është? Dorentina, me nej. Dëtoj përmenimin tem është e filxhoni, se ai kur tha është duke pirë kafe në fillim, ai në fakt filxhan nuk pat në tavolin, qojt ju të kafës, pastaj Dorentina e murë filxhonin, masi që ka kruë oktin, e ka qunë në tavolin, e ka vendos në tavolin, pas taj që kjo kje detoj që menajnë që... Se në fillim thak, ishte duke pirë qaj, pas taj ato nuk ishte filxhan. A jemi të ndoni përgjigje? Po, të pak të në... Pa e posti përgjigje të shkyqore. Të shë na e kim... Po ju lëpak. Kjo të thonë dishka. A, moj me diskutu vish pak me ty? Po, sa me të sa dush. Po. Vetëm e mu? Po. Vetëm, para okay. Përgjigjes. Po. Kjo para përgjigje, vendos një kufje djem? Nëse të kështu me diskutu. Që ka do diskutu? Jo, Ardian. Ardian? Ti s'ke nevoj, kërkoj falje. Vetëm Valoni. Qka është diskutimi? Unë e deshta me diskutu e kam një përgjigje për përsisht se këto tri vojzat, Dorentina, Valentina dhe trejtës si Arovanin, të shtrijet. Dhe më thonë këj kër e ka bon vrasjen, të shu në Ryma, ka shku kje vojza tjetër, e ka quqojnë. Edhe aty pëthet na, edhe me gjak e ko të kuqe, e kalon me gjak. Që na. E kjen me disi pa të flëk të kuqet. Që dhe më thonë kjen me disi e ka helmun që me ditë cila, për afërsesht. Mi e kalzu detektivit. E unë e që ka më i me të ndimu shto? Thash e kam një paka shumë një përgjigje. Thash, kalzova. A me nduva që po dënë me diskutune të dë bashkë? Po dhe të tregova paka shumë, e përdi thash diskutujmë. A, falim shumë. Të thove po. E thash të këto, na plus gjurmen me gjakë, se kjen me desi pa të flek të kuqe, në malë që gjokë i koqë, apë kupten edhe me vrejt paka shumë. E kje edhe kje në foto u poke që kur u këthy, është e hutushme që qysh dhe që kjo edhe që. Për babën e vetë, më zhitë edhe. A e përfundove? A ki nevoj edhe diska tjetër, me thonë? Jo... Se e shurdhum djalin me kufjen? Jo... Ado, ngova, ado, në bolë... Po, okej, pilloj pra. Jo, jo... Qa të diskutojmë tjetër? Po,
të çkëras, çështo çkje ke. Tash ti kemi disi pa të flekte kuqe. Pa ka shumë ajë. Ma fakto një herë. Çysh? Ma tha një herë. Po po po. Ti e tras po di, ai filxhone ishte i gjelbër, edhe aja çaja që ka çu Dorentina, cela se të shkurt, s'më bëj mend. Mos jam unë pa iri? A? Më bust ku se më shami të kuqe. Ja me cez. Ti filxhoni ke i gjelbër. Ah. Po. Okay. Nuk e zi. Vendosi kufjet. Valon, ku jemi? Ma e për ofert është, po besoj është Dorentina, pra arsye vetëm se e ka lyp qajin, po gjoku, shenjat e gjokut në filxhan nuk pun asocojnë me diçka me skenën që ke aty. Një filxhan tjetër. Ma afërta që po të delin skenë është Dorentina, po besoj. Për vetëm atë arsye që e ka sjell çajin, ka mujt me sjell çajin e Helmu. Vetëm për atë arsye, Valentina edhe Florentina nuk është që patën ndonjë diçka në dorë, me thonë, për me dhonë shenja gjoku apo me dojnë skenë ma herë diçka. Vetëm përgjigje. A mund shkojmë të një përgjigje tash? Shkojmë, s'kam më të parafërt. A mund shkojmë të një përgjigje tash? Të përgjigja? Për shka kena ardhë? Po dhe, për një përgjigje po, për po, dy jo. Po dhe se kemi harru dhe pse kemi ardhë? Jo, jo. Kemi dalë jashtë kornizës skemës programore. 3, 2, 1, tash. More bre, që ka bon, unë nëre qapet. Po dhe, më herë të smajki po të që tash, kushe nëre i qive? Apo ma e përgjigje, Samet? Po. Po të... Vetëm një emër, ma jep. Qysh një emër? Po tash, kalzova, s'mujta me jamojt tri javë emnin. Ne jamojta me nëryshe, qysh diskutova me herët. Me të gjelbërt, me të kuqe. me të zajz, me... Po. Përgjigja... Jam është që... Ma jep emrin cila e vrau babën e vetë. Edhe pse? Pse? Jo pse, atë s'po lep ke pse. Së më duke t'ske. Pse? Okej, okay, pa pse. Pa pse. Se të një arsimtor që i këna po shkollë fillore, shto dhe pse, theke. E ka vrau dhe pse. Kur ka lëzeke një histori. Po. Dhe për pse. Histori le ka... Ardionit. E ka posë për zamëraj që... Po, sët... Ma jep një përgjigje. Po, përgjigja është se kjen mi desë se la kjen, nuk mujtë, a prish punë emnja jo, se s'mujtë a mi amajt men, seriosisht. Kush ke e dyta, Valon? E dyta ke Valentina. Po, unë e kështu, se e kalon me na edhe një pik gjokit. Parësujë që na edhe kje pa të flekte kuqe. Kje. Pa sakt. A, që, ja, e ndryshova, që... O, zëtë që ma... S'pas në bëhës kur, kësi kandidati. Qëfar? Si të... Si të... Si të vetë atë të porën, po. Je pa sakt. Pa sakt. Po, po, i pa sakt. Je pa sakt. Ta bona kështu kërë e përsërite për tretën herë që ta shkruj një test. Pa porën, mi se përsërite herën e tretë. Okej. Okay. Tekstin, pra. Kejq, me si tokri. Qka me bo, Valon? Unë po mendoj Dorentina, vetë me që u përmen në storje. Edhe bështoj që... E pasakt. E pasakt? E pasakt. Fë, filxhan. Au. Ani, të tri vajzat. E trejta, pëpja. Florentina, Valentina, Dorentina. Ti tha Florentina, apo? Se ti ta e më. Po me shme të kushe kush ke, qaja kja sigur, nësme të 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 ke me shme të kushe. A imi gati regjia për storjen e fundit për sot? Kë, ushtë në ke marrë,
Jo, lopi marrë vete, s'pe ti. Pas këmë dhe një story e goti, njerë do t'ju apin përgjigjën e kësaj, edhe këthehemi për storyën e fundit për sonte. Në regull, Valon. Në regull. Shkuem. Përgjigja. Ishte Florentina. Valoni si gjurëm të vrasis e ti e kishte Lena dhe Filxhanin, si shenjë për shkronjën F, Florentina, dhe Na për përfundimin e emrit. Me gjelë për këka kone... Me të shimë të kesh se gjoki, që e kalama dhe gjoki, kështu dhe tësh. Po, po. Tësh në? Po, po. S'kemi shumë ko. A, Florentin. Në rej. Flek të kuqë si pat. Shkojmë të storia tjetër. Kush e vrau këngëtarën? Dora, një këngëtare shumë e famshme, mbajti dje një koncert. Ajo performoi këngët e saj më të bukura në koncert dhe shkoi tek dhoma e saj. Shumë njerëz po qëndronin tek dhoma për ta takuar këngëtaren shumë të dashur. Pas pak kohe, Dora u gjetë e vdekur në dhomën e saj. Nga pamje dukej se Dora kishte luftuar me vrasësin e saj. Detektivi erdhi në vendin e krimit për të kryer hetimet. Ai kuptoi se Dora kishte takuar disa prej fansave të saj pas koncertit. Detektivi mori në pyetje disa prej tyre. Fansja 1. Isha një adhuruese e madhe e Doras. Kemi folur pak, kemi bërë një selfie dhe më pas shkova. Fansja 2. Erdha për të marrë një autograf nga Dora. Vajza ime adhuron atë. Unë po ashtu bëra edhe një fotografi me të për t'ia treguar vajzës sime. Fansi 3. Vetëm mora një autograf nga Dora, një selfie dhe shkova. Kush e vrau Dorën? Fansi 1, 2, apo 3? Detajet i keni brenda pamjeve, Valon. Po. Pamjeve atë testi. I keni po? Po. Kështu konë edhe herën e kalume, me një testit edhe pamjes. A mundesh me fol pak me zo? Qësh po thu? Po tham edhe herën e kalune, vitin e kalune, konë mërëna tesit edhe pomjes. Tekstit. Po, përgjigja. A ke nevoj me pa edhe një? Nëse kish bon edhe një herë. Okej. Okay. Bon, dojko. Okej, okay, e transmitojmë dhe njerë. Kush e vrau këngëtarën? Dora. Një këngëtare shumë e famshme, mbajti dje një koncert. Ajo performoi këngët e saj më të bukura në koncert dhe shkoi tek dhoma e saj. Shumë njerëz po qëndronin tek dhoma për ta takuar këngëtaren shumë të dashur. Pas pak kohe, Dora u gjetë e vdekur në dhomën e saj. Nga pamje dukej se Dora kishte luftuar me vrasësin e saj. Detektivi erdhi në vendin e krimit për të kryer hetimet. A i kuptoi se Dora kishte takuar disa prej fansave të saj pas koncertit. Detektivi mori në pyetje disa prej tyre. Fansja 1. Isha një adhuruese e madhe e Doras. Kemi folur pak, kemi bërë një selfie dhe më pas shkova. Fansja 2. Erdha për të marrë një autograf nga Dora. Vajza ime adhuron atë. Unë po ashtu bëra edhe një fotografi me të për t'ia treguar vajzës sime. Fansi 3. Vetëm mora një autograf nga Dora, një selfie dhe shkova. Kush e vrau Dorën? Fansi 1, 2, apo 3? Tre, dë, një. Tash. Ti e ke shtyp? Jo. Valon, ti e ke shtyp? Sa me? Po. Okej. Okay. Dishka veç ka Valoni të sëtë, zëra më ngatë. Jo, me ndova me zhurma andej. Po, po. Është nga Samedi. Je, po, dritat pak së përshinë në nështë onë, për drita. Cili do që do të keni përgjizjet e sakt, do të vini me mund që rekë finale. Nëse ti do të kesh përgjizjet e sakt, do të vish me mua në që rekë finale. Nëse ti, Valon, do të kesh përgjizjet e sakt, do të vish me mua në që rekë finale. Dhe misionin duhet të apërfundojmë. Vendos kufjet. Po.
Unë mendoj që kje fundi që kje të bazu të sahoti, këta dy kërën që kje cëla kje dorat, këm nejt pak me ta edhe e këm bo një autograf apo selfie. Po. Fansja e tret? Po. Cila është përgjizje ote? Cila e ka vro? Orë se këto këta dy... Një, një përgjizje. Po, këm veç pak. Ky djoli edhe këta të u bazun sahat, ky djoli edhe këta kërën ma herët. Kje fundit është 15, 12 apo so ke ora. Kush e vrau fansi numër 1, 2 apo 3? Po nuk mujta qëtë shumë, numër 3 nga, së përësye që këtë gjoli edhe kjo... Fansi numër 1, 2 apo 3? Thuj 3 ishe edhe. Fansi ne ke dora, apo? Veç pak, se së mujta mi mojtë menë. Unë të u bazu të këta dy, të këtë gjoli edhe të... Ndalë veç pak. Veç pak. Fansi 1, kur ti është këtë butonin, ti duhet kesh një përgjigje. Po e kam përgjigjen mirë. Ma je përgjigjen. Po... Fansi 1, 2 apo 3? Që janë shku, dhe me thonë fondë si ne, ka shku e ka taku njerë, ka po një atë. Samet, këngëtarën, Evrau, fanë si nëmër 1, fanë si nëmër 2, apo fanë si nëmër 3? Dhe me thonë i pori ka shku, këta... Nuk me interesën asë gjë, Samet, ti duhet ta kesh përgjizhen kërështë të buton. Fanë si nëmër 3 ka shku. Fanë si nëmër 3, Evrau, këngëtarën. Se përësye ka shku e fundit, edhe këta dy e patën kje i treti, kje dhe me thonë në gjynsë, gjishka ura ma herët. Edhe i treti kekës... Vendosi kufjet. Fansi nëmër 3 vrau këngëtaren. A është kjo përgjizja? Po, po. Vendosi kufjet. Po. Po. Po, qka? Po, përgjizja në kje se ke ura ma... Vendosi kufjet, e kuptova, vetëm ta këm qartë. Fansi nëmër 3. Valon, largoj kufjet. Cili është vrasësi? Fansi nëmër 1, 2, 3. Njërë besoj është fa. Pse? Për shkak detajt orës, për herë të fundit kur ka qenë bost foto, në afer vrasjes ka qenë fonsi nëmër 1. Fonsi 2 ka një i pari, i 3 mandej i fundit ka një fonsi 1. Largoj kufjet. Cila është përgjigja e saktë, regjia? Përgjigja. Ora në dhomën e dorës ishte ndalur në 10:45 dhe fansja 1 kishte bërë selfie me të në orën 10:44. Ajo ishte personi i fundit me të cilin ishte takuar dora. Që ta të emnat nuk mujta mi mojtë menë. Shkërkova emra, fansja nëmër 1, 2 apo 3? Më tha fansja nëmër 3. Apo? Nuk mujtë. Si të thash pytjen, do të ashosh në mbrëmje. Vetëm i thash ma e përgjigjen, fansja nëmër 1, 2 apo 3? Një arsyn, mbaroj. Dhe me mund që rekë finale vjen valoni. Dhe duhet keni kujdes, kur shtyp një butonat, sa me duhet ta keni përgjigjen. E pota... Jo e nez ta me ndoni përgjigjen. Jo e pota për të emnë. Të emnat nuk... Thosh nuk mujta mi mojtë me emnat. Shihemi në qerek finale. Do të ketë fazat e tjera, detektivi. Do të rikthehet në bas këti sezoni njëherë në javë. Uroj me të pa prapë edhe me provu fatin. Të e kuptu që butoni shtypet vetëm kur ke përgjigje. Po të përgjigje në vonë. Tregovat, kështu po... Faleminderit që erdha Ardian. Faleminderit. Ishte kënaqësi që të njoftova. Besoj të shihemi prapë në detektivin e radhës që do të jetë pas finalës këtij. Shpresojmë. Faleminderit edhe nga ju për mundësinë për pjesëmarrje. Ndoshta zgjati pak më shumë sot. Po Samedi i ka fajet. Po ti ke fajet. Pse? Po se kur spate një përgjigje të sakt? Jo, po ta boll. A kenëm një me një? Apo një pas ke pas, jo bot. Një apo një salajt. Po, vëlla. Ciao. Pse dëshironi të jeni detektiv? Më ka pëlqy gjithmonë misteret, enigmat, për më mënu me i zgjedhë. A keni qeni përfshirë në ndonjë konflikt? Jo, nuk mboj me në të kemë qeni përfshirë në ndonjë konflikt. Sa ishe kurioz në rastet kur ke par nga afër ndë një konflikt? Isha kurioz aqë sa për ta, sa më takon për ta ndaluar nëse në mund dhe matë konflikt. Cili loj i armës ju pëlqen mësë shumë ti? Nuk jam ndë një adhërusi madhe i armëve. Cili në rol merë kur luan lojra në PC? Qëta nuk jam adhërusi lojrave kompjuterike. Kur ke dhenë informata për herë të fundit ku do qoftë? Nuk mboj mend të kemë dhënë ndonjë informat të rëndësishme për çfarë do arsye diçka. Çka të intereson më së shumti kur shën një aksident komunikacioni? Më intereson nëse ka të lënduar dhe anë mund të ofrojë ndonjë ndihmë apo jo.
sa të interesojnë teoritë konspirative. Jam adhurues i teorive konspirative, gjithmonë nëse ka ndonjë teori diçka, mundohem me zgjidhje. A bëni analiza të teorive konspirative? Bëj, mundohem të bëj ndonjë analizë. A ke qeni dyshuar për përfshirje në vepra penale apo kundërvajtje? Nuk kam qenë ndonjëherë dyshuar për ndonjë nga ato. A ke qenë dëshmitar, dëshmitare në ndonjë vepër penale ose kundërvajtje? Nuk në mbaj mend kam qenë ndonjë dëshmitari në veprat të tilla. Në cilën fushë të krimit do t'ju pëlqente të punoni si detektiv? Në fushën e forenzikës kisha më preferu. A do ta zbuloni ndonjë informat që prek interesin familjar? Nëse mos zbulimi i saj rrezikon seriozisht integritetin dhe sigurinë e shtetit. Po do të zbuloja informatën. Me çfarë çmimi do ta shisni informatën që ndërlidhet me sigurinë e jetës së një VIP? Nuk do të shisja në asnjë mënyrë informata. Kur keni përdorur armë për herë të fundit? Nuk mbaj mend kem përdorur armë ndonjëherë.